Cili mes avokatit Zvicrës dhe mes avokatit Kosovës, cili e bën jetën më të mirë? Në përgjithësi. Cili më përgjigjë parë? Përgjigjë ose ti e bën më të mirë duket. Unë për jetë të mirë, unë nuk e di që shqetoj në avokat e Zvicës, sigurisht, okay. Po për avokat e Francës e di, okay. Sepse kom kolega atje që kemi studiu bashkë, dhe ata më thonë që bën jetë të vështirë, sepse punojnë 12 orë, 14 orë shpesh herë, duke përfshirë edhe transportin, ndërsa ne punojmë 8 orë, 10 orë, varësisht sipas nevojës, angazhimit. E kemi gjykatën afër, i kemi restorantët më të mira në botë, kafën më të mirën, vikendin mundë me shku, me kalu në periferi, jeta në Prishtinë është e mirë, në qytetet tjera, mërkulli. Tjetu folën e më të vëzit. Tjetu folën e më të vëzit tjerë në vëllohë, hyrë në deporës atë, shëdita, shkova në Tjeranë. Kemi ma pak stres. Absolutisht. Na këtu stresin. Qëpar jetë e bën një avokat të Zvicrës? Për në shtresin të dalë në për kodra, është të titu. Rëzëk mi honë në qenë të vo. Në në Prishtinë s'kem nevoj me dalë në për kodra, më shtë titë, se këtë kodra e kemi qëtë. Okej, cili avokati Kosovës apo i Zvicrës ka ndesh më shumë në qeshtjet edhunës në familje, kur flasë cili ma përfshi këtë avokaturën e Kosovës, ma përfshi këtë avokaturën e Zvicrës, në përgjësi? Po, edhunë familje tash. Nuk kom pas kështu shumë raste. Si pas shumë raste? Jo. Okej, avokat? Sigurisht, jo, po flasë për përgjësi, për komunitetet dhe për sistemin gjithësor, nuk ka shumë raste, po sigurisht fokusi është vendos të këto raste, dhe ka një mediatizim me qëllim të sensibilizimit të opinionit që mundalën dhe dënimet të në shumë tashpra. Dhe ma ka një ashpërsim dënimeve në dy vitet e fundit që është i te për i madhë. Dhe me thonë, kush do që të nga shikon, mos hajde një me bodhu në familjen Kosovë, se nuk kini me dalë për burgut pa 7-8 muaj. Bravo. Ju të dy tashi, si dy avokat, njëri Kosovës jetë i Zvicrës, kam dëshirë me ditë se mentaliteti pak ndryshon, Anoli është rritë në Zvicrë, besoj Anoli ti, se di sa vjeqarë kjo në Zvicrë? 8 vjeqarë. 8 vjeqarë. Qëfar hobi ka avokat i Zvicrës, qëfar hobi ka avokat i Kosovës? Në të rast, jeni individuale kjo pytje për juve, të dy. Hobi im është, e thonë, kodrave me dalë me jetë. Kodrave e pataj, mos e merë kodrat tërë. Jo, aje realizën ti e ke hobi me dalë. Jo, po të regoj, po du me shvizurastin që me mi promovu pak edhe natyre në mërkullushme që e kemi. Ajë marë avokat të paska nevoj Kosova për një avokat si ty, për me bile-bile emisioni jo në dhe emisioni televizive paska nevoj për avokat, se ty me dhonë në hapsirë me folë që gjonat, se ti s'po fletë veç për veden, po fletë për të mirë në krejtë Kosovës, ola, hajde. Po, është e mirë në Kosovë. Bravo, që është e mirë, pasha zodin, për dhe du, më duke, më ma boa të nënë muë, unë e delë Kosovar, me sa di, unë e zë shumë e du Kosovën. Kosova, për shembull, ka bjesht, Kosova, Shqipëria, Macedonia, pra kur po flasim, kemi të njëtën një relief. Onë dalë shpesh me jetës bjeshtëve, kërësisht bjeshtë e mija të preferume, jenë bjeshtë e nemo, në? Që përfshim prej rajonit e Istogut të jetë e Gjakova, me pamje të mërkullushme, po gjithashtu me njerës të mërkullushme. Ta ka njerës të mirë, restorantët e mira, shësënia mirë, ka ta shëtë grupe që organizohen për jetës, po du, po falimderit që po në bëngë të pyjtje që mi u të regu pak edhe vëzër motrave tonë që kur të vinë në Kosovë, të shfrytëzojnë këto mundësi. Që dalin me grupe të caktume, ose edhe vetë thash, që të shikojnë, që mos e shikojnë vetëm me shku në përdasma. Shumicës pishko pushimi në përdasma, në për zonat në ngushta, në për qytete. Kosova ka shumë pika fatkecisht që janë shumë interesantë për vizitorë, po që nuk njën, nuk ka reklamat mjaftushme. Pra, fatkesisht që s'kan reklamat, fatkesisht që nuk vizitohen shumë. Po. Hobi cili ishte, se kjo i mori kodrat. Unë në golfin sigurisht nuk e kam hobi, ushtë të që... Aje i golfit, po ta menë medhe që është i golfit, Anol, ja po? Anol, cili është hobi jotë? Unë e përshamu kom qef më shku në fitness, në gym, për me hiq stresin. Që atu e hek stresin? Që atu e hek stresin? Që kërra me hek tjetë? Vesh kodra dhe fitness. Stresa dhe me hek stresin. Edhe i pytje,
Cili nga ju uroni dash Zoti mos pas asnjë problem mes njerëzve, apo asnjëoni se ngeli pa punë. Duaja avokatit është bënë Zot lug. Po lug. E fort ishte kjo. Okej, kjo ishte duaja avokatit, a? A do la gjetë diçka me heqja apo vështu? Na me merrem me problemet njerëzve. Pra do të thonë ju uroni me pas probleme, mos me pas. Po tash ti na jena këtu për mi zgjidhë problemet. A mo, a uroni inshallah ka probleme sot kur zgjona për dhumit? Po da jo sikur mjeku me veta, a ki qef musmu njerëzit. Për mjeku ka qef musmu njerëzit, a? Jo, s'ka qef, po e ka qatë punë që mi shnosh njerëzit. O, në di që qa punë e bën mjeku, dhe më thonë, po po mëndëj, a e uron e për musmu dikush, apo nuk e uron? Dhe ti në këtë rast, a uron me pas probleme njerëzia, a mos me pas probleme? Në uroj mus me pas. Po ti ngjel pa punë pastaj? Po gjithë ka probleme tash. Vetëm nuk i thëm tash, nuk menojnë, a, që kë njeri, shalla ka probleme me arte unë. kemi edhe një rol tjetër, që është parandalus, vaksinus. Jemi shpesh herë, roli avokatit është me parandalu problemin. Me parandalu problemin. Po përmes këshilldhënies. Kur ju keni probleme tuaja juridike, merrni veten avokat apo merrni diçka tjetër? Asnjëherë veten jo. Asnjëherë veten jo. Merrni tjetër. Ne marrim avokat. Merrni avokat. Gjithë avokatët që unë i njoh që kanë pas me ligj, jo nuk është me ligj, mirë po avokati sot do njohsi mirë i fushës që të jetë. Në rastin e tij është emocional. Mm-hmm. Dhe roli jonë si avokat është mos jemi emocional. Momentin që përfshihemi emocionalisht në një rast, ne duhet më të rreqë. Me i heqë apo një shtu diçka Anol, jo? Jo, veç do është ta me pytë, për shembull, si mundet një avokatu i Zvicrës me kontribu për shembull për Kosovën, a ka mundësi me bashkëpunue avokaturat bashkë, për shembull edhe në fushë të biznesit. Ne kemi shumë mundësi dhe nevojë për përkrahje, këmë thonë, pse është majnë me interes me pas bashkëvendas tonë, bashkombas tonë, nëse njojnë edhe mentalitetit edhe kulturën, shpesh herë kemi marrë këshilla si shtetë për flasë, prej njerëzve cilët kanë qenë jashtë kontekstit, dhe ka marrë, ka thonë, një Itali, për shemë, ollo shështu, dhe hatë të bojmë sigur është një Itali, po në shoqëria Kosovare, nuk është shoqëri italiane. Ky kontekstualizimi që mund të marrë prej avokatëve që vinë për një kulturë shqiptare, është shumë i mirë. Mm. Dhe është mundësit jënë të shumë ta, prej bashkëpunimit të drejt për drejt në fushë, mes firmave të avokatisë, mes avokatëve për me shkëmby edhe klientët dhe me në shërby në këshilldhënien e klientëve tyre, mirë po edhe mundësit që në fushat caktume, kur nemi duke përgadit të zonë një legjë, dhe na duhet ndihma prej një eksperti, pa mirë me marë një eksperti se ka përvoj në të azom mbrojtën dhënën personale, ma mirë është me marë dikon që ka punu dhe është aktiva, po është i specializum në Zvicër, për shemë, dhe e një Kosovën, dhe një Gjuhën, dhe gjithë ekspertët që pa të rastin ku vëtë fundit i takaj, kur vinë Kosovë, mrekullohen prej Kosovës dhe e largojnë atë paragjykimin që vinë. Vinë me shumë paragjykime, por me të vërtet gëzohen pastaj që duhet nuk thyr prapë në Kosovë. Sidomos evropian që kemi pas edhe ne si udhë avokat dhe ekspert nga Franca dhe shtetet të ndryshme, ju pëlqen që ato që na pëlqen edhe neve. Absolutisht. Bukur shumë, avokat Florimi, avokat Anoli, tash i kemi një pyetësor që do ta bëjmë në këto momente për juve, sepse jemi në minutat e fundit të këtij emisioni, vjen Helena këtu në Elena, po Elena vjen ito që aty ullet ito i tash. Atjer, kam një pyetësor për të dy. Here by njarin, here pës tjetër, në më thanë edhe ju këtheni përgjigje si mas asaj që ju zgjellni. Po du me zgjell njarin. Mjerë, preferoni të lexoni mendimet e njerëzve për 24 orë, apo të jeni padukshëm për 24 orë? Të pare, mendimet e njerëzve. Po, se të i nevojitet për punën. Për front të humbasë është drejtën e vozitjes për gjithmonë, apo të mos fitosh kur një qështje? Jo, të
Çato me hub drejtën e vozitjes. Kontrina për ty vllazit ti këtu ashtu ndren duket vjen edhe vozitesh apo? Po më shumë. Preferoni të grindeni me gjyqtarin në gjykat apo me avokatin tjetër në gjykat? Jo, me gjyqtarin gjithmonë. Okay. E mbrojm kolegialitetin. Okej. Okay. Preferoni të bëheni avokat I një njeriu që e din që ka bërë keq vetëm pse pagueni më shumë? Apo I një njeriu që e dini që është I pafajshëm, por paguani më pak? Ati njeriu që pagun më shumë, se nëse a I ka më shumë nevoj me mbrojt, për shamull. Jo, jo, pytja ishte se më korrigjoj. A I ka dhe para më shumë. Preferoni të bëni avokat I një njeriu që e dini që ka bërë keq, por ti paguesh shumë, apo I një njeriu që është I pa fajshëm, por paguesh shumë a pak. I ati të parit. Okej. Okay. Okay. O më kallin e më të rëmejnë në këllë, avokat me I. Po dhe ata duhet më mbrojt. Po jo, jo, absolutisht duhet më mbrojt, e, absolutisht. Mja morë parët ati e mi mbrojt të pa fajshëm. E mirë është, mja morë parët ati e mi mbrojt pa fajshëm. Okej, preferoni të rjetoni të njëjtën ditë për 365 ditë, apo të humbis një vit të jetës suaj? Me hum një vit jetës time. Okej. Preferoni të jetoni një kohë të gjatë e të mos shijoni asgjë apo të jetoni një kohë të shkurtër e ta shijoni jetën maksimum? Po me pas tash disa shkurt vane. Din me shiju jetën më mirë. Okej. Okay. Këtë më falë se këtë pyetje të më kisha mu të kisha të regu se unë e kom përjetu luftën dhe për mu çdo ditë e jetu me mas luftës, dhe për gjithë neve që kemi shpëtu gjallë, është një mërkulli dhe jena të gëzum që kënë mundë me kontribu. Sa do të jetojmë s'ka rëndësi, po që jetojmë e shohim lirin edhe I kujtojmë njerëz që kanë sakrifiku për lirin tonë, është, sa kemi me jetu, as pak s'ka rëndësi. Bravo. Pyetja për Florimin të ashtë. Atëherë, preferoni të keni një makinë luksoze, por një grua të shëmtuar, apo një makinë të keqe, por një grua të bukur dhe inteligjente? A vlen pyetja për gruën e dytë, apo për të parën, se për të parën jam I martu, në kom një grua të bukur, kështu që... Shumë mirë, ti është pyetja ti të përgjigjesh, shumë mirë atyre. Preferoni të jeni në burg për 5 vjetë, apo në koma për 10 vjetë? Më provjën të heshti. A? Shumë gjatë koma dhe djetë. Po më do këtë kur ti matë, këjtë atërë ma mirë me zgjithë burgun. Preferoni të kishit një respekt universal apo një fuqi të pakufizuar? Fuqia pakufizuar nuk bën asësi me tas njëri, tas shtetë, vas as kujtë tjetër. Fuqit pakufizuar ka vetëm zoti dhe zdo të doja as shumë fuqi me pas, jo të pakufizuar. Okej, okay, shumë. O, sa shprej, e, e, mërë avokat, mërë, e, kam ditë kam eftu, o, vla. Kam ditë, o, vla, kam eftu në Fol Shqip Show, bravo, jo, qofë, hajde. Okej, okay, dhe një pytje, preferoni të humbisni shikimin apo kujtesën? Shikimin apo kujtesën? Kujtesën, pra kujtesen, memorien. A, kujtesën. Pra me të fshia të gigabajt, kejtë. Po, dyja të qia, vla. Kujtesën, atërës së në punën. Ja, shala nuk do dhe asë një. Ja, ja. Dyja të kësia. Goja s'pja qëtë me thonë shikimin, po. Dhe shikimin. O, zotë në rrë. Ja, ve, ja. O, ti e që kanë, e. O, ti kime shku viral, po të kanë zëj. Okej. Bukur, atër, hera parë që takuaj një të dysa. Po, hera parë. Hera parë, dy avokatët që I kemi takuar, sa të kjo është shpia, Fol Shqip Show, shpia është ej, e shenjë që takon njërës dhe e lidhë shqiptarët me zvete, lidhë bashkëpunimet me zvete, kjo është edhe qëllimi jonë. Kështu që nejme në minutat e fundit të këtë emisioni, jemi një mesaj për shëndetës I dashur avokat Florimit. Faleminderit Altin për ftesën, ishte një kënaqësi e madhe për mu, që gjithashtu që të takoj edhe kolegun tim, dhe po shfrytëzoj edhe herë rastin që t'i ftoj gjithë kolegët, avokat, jurist, student juridikut që të vinë të na vizitojnë, në Kosovë, nuk do të thotë që të kemi domosdoshmërisht arsye për bashkëpunim, po vetëm të njoftohemi, që të shkëmbejmë mes nesh, po dhe të njihemi dhe të pim një kafe bashkë. Absolutisht. Zyrat tona janë të hapura.
Bravo. Avokat? Po, dhe unë kam, nëse kanë tu në Zvicër nevoj njerëzit për një avokat Zvicër që ka studiu këtu, në lamitë ndryshme, sikur në lamin e migracionit, të punës, qiragjisë, ose edhe të tjera, lami, atëherë mundet më ju drejtu të une, e kam zyrën në Vinterthur, dhe mundet me ardhme për çdo këshilla që ka nevoj këtu në Zvicër. Edhe Bravo. Për Kosovë tash nëse dojnë me investu, atëherë mundet edhe të unë më drejtu e. Unë i drejtoj tani të avokatit Kosovës. Faleminderit edhe avokat që ishin nga Kosova, faleminderit Anol, faleminderit Maraç, faleminderit Elena, stafi im ju dua shumë, deri javën tjetër, në puçë keni. Natën e mirë.